shikon ku shiruar. Çdo shtunë të jemi së bashku për një sezon fantastik. Për zotin për mirë. Në emision jo mej. E jo plako, altin ekipa plu makijato. Fons për zorë, e saj për zjadë. Kur të marrë torë si për fundin? Po t'ja panelën e Thomas Trakoshës. Mba një prima njerë. Po ti s'ti ande po bën dhonë ty. Ke ndërpën tra vështoj dasë. Shiko kush luan me Luana Vjollcën të shtunën ora 21 në Top Channel.